Trajneri kombëtarës shqiptare të futbollit Gianni dhe Biasi ka deklaruar në një intervistë dhënë për mediat italiane se Shqipërisi duhet ende shumë punë për të ngritur në nivelet që ai pretendon se mund ta dërgojë këtë kombëtare. Trajneri italian i cili zuri vendin e teknikut kurrë në krye të kujdesive ka zhvilluar vetëm një takim me përfaqësuesin shqiptar deri më tani. Sfidën miqësore të fundit të muajit shkurt në Tbilisi kundër Gjorgjisë, e cila humbi shifrat 2-1. Kohë fundit e Biasi ka lëvizur në mjaft vende të ndryshme europiane ku ai ka vështuar nga afër lojtarët e cilët luajnë jashtë Shqipërisë e që janë pjesë organike së kombëtares, por nuk lënë më një anë dhe survejimin e mjaft lojtarëve të rinj shqiptar dhe kosovar, të cilët mund të jenë alternativa të mira për të ardhmen. Te Biasi deri tani ka piketuar 4-5 lojtarë, të cilët ndoshta qenë miqësorë në më të afërt do të rriten në skuadër. Jam gjatë gjithë kohës në lëvizje në shumë kampionate të ndryshme europiane në kërkim të lojtarëve të tjerë të nevojshëm për të përfshirë në grupin e futbollistëve të kombëtares. Duhet themi që Shqipëria ka nevojë për shumë punë në mënyrë që të rritet cilësisht në lojën e saj. Përfundoi për mediat italiane trajneri kombëtarës shqiptare Gianni De Biasi.